DJ PM sa po zbuloj arsyen pse nuk poston foto me Sara Berishën. PM ditën e djeshme ka bërë një ask me question në profilin e ti në Instagram ku është përgjigjur disa pyetjeve të ndjekësve të ti. Një ndër to ka shkruar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Përse nuk nxjerr foto me Sarën për t'i treguar botës se sa e don. Ndërkohë ai ka etiketuar Sara Berishën dhe ka thënë se nuk nevojiten disa fotografi për të treguar se sa dashuri ndjen ai për të. Atë e di vetëm Sara. Thank you.